Shkelja e vendimeve të fletës Një grup grupë i shkeljë vendimet e miratuara nga kërëshët e të shkruara në fletë kunder fisëve Benu Hashim dhe Benu Mutalib. Në këtë veprim, priu Hisham i bën Amr, i cili ishte djali vëllaj të nadal i bën Hisham i bën Abdi Menafit nga Ana e Nënës. Hisham ishte me Benu Hashimët, në lidhja miqësie, ndërsa në fisin e vetë ishte i vlerësuar shumë. Si pas informatave të mija, a i vinte natën me një dhevet të ngarkuar me ushimet tek Benu Hashimet dhe Benu mutalibët të cilet qëndronin në një shafë mali. Kur më rinte në gryk të qafës malit, e ishte kapistrë nga qafaj deves dhe kështu e lëshon të nga një anë deri të kata. Pasta i ktheje dhe bëndet të, të njëte një njëme nga rkesën tjetër me roba. Pasta i shkojt e këzuher i bën e biumeje i bën mugire, nëna e të cilit ishte atike bint Abdulmut Talib. Hisham bin Amr i tha zuher i bën e biumejes. O zuher! si të bën zemra të hashë të pish të duash, të vishesh e të mbathesh si të duash, ndërsa dajalarë të tu janë izoluar dhe përpëliten me ngushticë dhe papasje për të blere shqitur ditë shka apo për të martuar. Valaj, po të ishte fjalla për dajalarë e buhakemi i bën Hishamit dhe si kur të kishe ftuar ti e për qëfar të kaftuar a i ty, kur nuk do të përgjigjej. Zueri tha, për hatër të zodit o Hisham, sham, mund të bëjë? Unë jam një njëri vetëm, valaj, po të ishte edhe një njëri tjetër me mua, do të shkelja marveshin. i tha, e ke edhe një tjetër krateje. Tha, kush është a i? tha, unë, unë jam a i. tha, kërko edhe njëri unë e tretë, pas ta i shkoj të kë i bën abdiu dhe i tha, o mutim, a je i kënaqur që të shkatërojnë dy degët e fisit abdu menav dhe parasyve të tu, vetëm për ti kënaqur kureshët? Valaj, nëse ju këtë u amundësoni, do të shi sa ata shumë shpejt, edhe nda jush do të veprojnë të njëtë njëtë. Një. Mutimi tha, për zotin, për qëfar të bëj, unë jam i vetëm. Hisham i tha, e ke edhe një tjetër krateje. Mutimi tha, kush është a i? Hisham i tha, unë. Mutimi tha, na i gjej dhe një tjetër, na i gjej dhe një të tretë. Hisham i tha, tashmë e kam bërë. Mutimi tha, po kush është a Hishami u përgjicë, Zoeri bën e biumeje, mutimi i tha. Në e gje e dhe një të katërtë, pas të shkoj të e bulë bahteri, i bën Hishami i tha atin gjashëm atë, që i tha edhe mutimi i bën adiut, ja, i e a i e pyeti, a është di kush tjetër që në mbështet? Hishami u përgjicë, po tha, kush është e i? Hishami i tha, Zoeri bën e biumeje, mutimi i bën abdiu dhe unë. Në e të pestin, i tha pas kësaj. A i shkoj tek zema i bën e sued i bën mut foli me të dhe ja kujtoj ati lidjet familjare dhe detyrimet, pas ta i tha, zema e pëti. A është edhe ndokush tjetër që pajtojt me këtoj që pëmftoni? Po sigurisht që është i tha, pas ta i ja atërgoj me emër njerëzit e tjerë. Këta 5 veta umblodhën natën në zonën e haqjun të mekës si përme dhe biseduan se gjduet të bënin dhe u morën vesh të bënin përpjekje gjerë sa të prishej pakti i bojkotimit. Zueri tha, unë do të afiloj këta, unë do të flasi pari. Kur erdi mëngjesi njësi shkua në vendin e tyre të zakonshëm të takimit, Zueri bënu me kishtë veshur pelerin në ti, e bërë të wafin 7 herët qabës, pas ta ju dritua njerëzve. O mekas, ne ha me të hame të pimë si të duam, të vishëm jetë mbathe misë si të duam, kurse benu ashimët të izolohen nga mardhënjët edhe të shkaterohen. Punë që bëtë është kjo? Betohem në Allahun se do të ri gjerës të griset kjo fletë mizore që pretë lidjet farefisnore. E bugjeli cili ishte në skaj të haremit tha, po gënjenë valaj, nuk do të grisësh. Zemi bënë e suedi tha, valaj ti po gënjenë më shumë, ne me këtë fletë nuk kemi qenë të kënajqë qyshkur u shkrua e bu elbahteri u tha. Mire ka zema, ne nuk pajtomi ma të që është shkruar në të, asë nuk e pranoj ma të, mutimi i bëna di u tha. Ju të dy tha të vërtetën, kur shot në dryshe gënjenë, Allah unë është pëtof prej asaj dhe prej asaj që shkruhet në të. Edhe i shami i bënamri reagoj në mënyrë të njashme, pas taj e bu gjeli tha. Kjo është një qështje që është vendosur natën në një vend tjetër, Ebutalibi gjë gjithë kësaj kohë, që ndronë të ullur një cep të haremit. Pasta i mutimi ungrit dhe amësyu fletët për të grisur, por, kur ju afrua i gjeti vetëm një pjesë që ledzonte. Bismik Allahume, me emrin tëndë për që e filoj. Allahu im. Krimbi e kishtë të ngrënë gjdo fjalë tjetër që shprejtë e padresi, dhunë dhe fyërje. Fletën e kishtë të shkruar mensuri i bën i krime, dhe thuet që ati pastaj ishte paralizuar Dora. Irashiu që ishtë i deven e bugjelit. Ibon Isaku ka thënë, më ka tërguar Abdul Melik ibon Abdullah ibon e Bisufian the Kafiu, e cili këtë e din të mirë. Erdi një bur nga irashi në mek me deven e ti të cilin e bleu e bugjeli. Mirë po a i ezitonte për t'ja paguar. I reshiu, e si në përmek pas ta i para një vendi kurin të kureshet, ndërsa pegamberja e lejë selam ishte ullu një një cep të haremit. Atëhera i tha, O kuresh, kush prej ush mund të më ndimoj kunder e buhakem i bën hajshamit, unë si që pëshini jam një njeri i huaj, një udhëtar, dhëtarë, dhe i po më privon nga i drejta ime. Njerëzit ullur aty i than. Apo e shetë njëri unë atje ullur? duke aluduar për pejgamberin alayhis salam dhe duke u tallur me të, sepse në të Gjellit, e dinin armiqësinë që ekzistonte mes tij dhe e Buxhelit. Shko tek ai sepse ai do të ndihmoj. Dhe i rashiu me njerë shkoj të këpëgamberi a.s. dhe i tha O robi Allahut E bua i bëni shami më kam ashtruar dhe nuk po më je pa që më takon Kurse unë jam një njeri u huaj e udhëtar. dhëtar Unë kërkova nga këta njere se kush mund të më ndimoj kunder ti dhe të marrë nga i që farmë takon, kur sa ta më udhëzuan për tek ti. E pra, eja, merja ati hakun tim, Allah të më shiroft. Pegamberi a.s. i tha, Shko të ka i, nërsa dhe vetë pegamberi a.s. u njësë me të, kure pan kure ishët njëri për tyre i than, ndi që edhe shiko që do të bëj. Pegamberi a.s. shkoj dhe trokiti në portën e bugjelit, e bugjelit nga brënda tha, kush është? U përgjishë. Muhamedi, dilë të kun. A i doli ndërsa fytyre ishte zverdhur dhe i kishte i kuqerja. Pegamberi a lejë sirami tha, je pja këti njeri u të drejtën e ti. E gjeli tha, po me njerë, do t'ja japa të që i takon. Pastaj, hyri në shtëpi dhe doli i pagoj borgjën e ti. Pastaj pegamberi a lejë u këthyje dhe i tha i rashiut. E more hakun tëndë, tani shko. Dhe i rashiu nisë, kur arriti tek vendi ku ishin kureshët, u ndal para tyre dhe tha: "Allah është përbleft më të mirë, vallahi e mori hakun tim." Në atë çast arriti personi që dërguan për ta ndjekur pejgamberin alayhis salam dhe i than: "Ha, na tregu, çfarë pe aty?" Ai tha: "Çudi mbi çudira, vallahi vetëm i trokiti në derë dhe ai doli të rizverdhur." I tha: "Jep ja këtë të drejtën e vet." Po më njëherë do t'ja jap atë që i takon tha pas ta hyri në shtëpi dhe doli e pagoj borgjin. Pas pak, aty erdi dhe bugjeli, të cili i than. Për hatër të zotit, qëfar ndodhi? Nuk e dim se ndo njëherë keve pruar kështu. E i tha, muhiqni, valaj ku ka trokitur në portën time, dhe sa po dëgjova zërin e ti më kaploj një frike pa parë. ta i dolla të kaj, mbi kokën time me pash një dëvetë të madhe mashkull. me kokë dhe qafë që nuk e kam parë kur në jetën time, kështë edhëm të të, të Valaj nëse do të refuzoja, do të më kishtë të gëlltitur. Ndodhia Isras Pastaj për nga mbire lejë selamin do dhe Israja, ku transferuan natëm prej me zgjitit haramit, qabes nga meka e deri në me zgjitin aksa në Jeruzalem. Do me thënë në tempullin Ilia. Islami tashmë ishte zgjeruar në mënyrë të konsiderueshme në mek, si në fisin Quresh ashtu edhe midis të gjithë fisave të tjera. Si pas informatave që më kanë arritur, Abdullah i bën me sudi thoshte. Pegamberi a lesë e lam i solën burakun. A e ishte një kafsh me të cilën një ambartur pegamberet para ti. Thundrat i vendostën në pikën e fundit që shite para vetës. A e hipë të mbi të, kurse me të shkoj edhe shoku i ti, Gjibrili. A i vërojtoj shumë shenja me s'qelit edhe tokës. Kur vëriti në Beitul Magdis, gjeti Ibrahimin, Musain dhe Isain pa që qof mbi që ishin në mesin e një grupi pejgamberësh, të cilët u mblodhën për të përshëndetur. ta përshëndetur. Ai e fali namazin me ta. Pastaj ati u ofruan tre kupa. Në njërin kishte qumësht, në tjetrën verë dhe në të tretin kishte ujë. Pejgamberi alayhis salam në lidhje me këtë ka thënë: Kur mi ofruan këto kupa, unë dëgjova një zë. Nëse më rruin, do të përmbytet a i dhe u meti ti, nëse merë verë, do të lajthis a i dhe u meti ti, e nëse merë qumshtin, do të dhëzojt a i dhe u meti ti. Pasta i mora kupën e qumshtit dhe piva, ndërsa Gjibril e Alejselam më tha, do t'jesh i udhëzuar ti, dhe do t'jet i udhëzuar u meti ytë o Muhammed. I bën Isaku ka thënë, është transmituar nga Hasani, i sa i ka thënë, ka thënë i dërguar i Alejselam, Derisa un isha duke fjetur në një qoshe, paprit mas me erdi Gjebrili dhe më preku me shputën e ti. Un u ulla, por nuk pasha azje, përseri u ktheva në shtrat. A ju kthu edhe përseri më preku me shputën e ti. Un u ulla, por përseri nuk pasha azje, përseri u ktheva në shtrat. A i erdi të kunde të tretën herë, dhe më preku me shputën e ti. Un u ulla, kursa i më kapi për muskuj dhe un u ngrita. Më qoj deri të kdere gjamis, kur pash një kafsh të bardh, diçka ndërmjet mushkut dhe gomarit. Në i kishte dy kramet të cilet shtërëngon të këmbët. Këmbët e para i kishte vendosura në pikën e fundit deri sa mërin të shikimi. Më i pëmbi të dhe unis me mua. As nuk më t'i kalon të, i kalonte, e asë unë nuk e t'i kalonja. Asani ka thënë në të regimin e tië. Pegamberi a.s. unis me të dhe unis edhe Gjibrili a.s. deri sa arritën në Bejtul Magdis. Aty e gjithën Ibrahimin, Musajn dhe Isajn, bashkë me një grup pegamberesh dhe se bashku falën namazin, nërsa pegamberi a.s. ishte imami tyre. Pasta i prunë dyen, njërën me verë dhe tjetërën me qumësht. Pegamberi a.s. mori enën me qumësht dhe piju prej saj, nërsa në enën e verës e la. Gjibrili a.s. i tha, i e drejtuar fesë në e pa po ashtu edhe umeti meti ytë, o Muhammed, ndërsa vera për ju është ndaluar. Pegamberi a.s. pas ta u këthuje në mekë, pas agimit shkoj të shkojt e kureshet dhe u të regoj atyre se qëfar kishtë ndodhur, por shumit se tyre thanë. Kjo është e qudichme dhe pak konceptueshme. Valaj, karvani duku unzituar shkon nga meka deri në sham për një muaj të, të tërë dhe për një muaj për sërik thetë për jandej. Si ka mundësi Muhamedit të shkojë brënda një nate dhe të kthejt në mek? Si rezultat, shumë njerës që i kishin prenduar islamin, për u këthuje në fen e tyre të, të vjetër, njerës shkuan të kë Ebu Bekri dhe i thanë. Qfar mendon ndonë tjo Ebu Bekr? Qfar me për shokun të ndë? A i po pretendon se mbrëm ka shkuar në betu në Magdis, a shfalur në të dhe për sëri është këthuje në mek? Ebu Bekru tha tyre. Ju jeni duke një njërë për të. Ata thanë, jo, jo, nuk po gënjem. Ja, a i është ati në gjami duke folu me njerëzit. Ebu Bekri tha, vallaj, nësa i e ka thënë kështu, të vërtetën ka thënë. Përse po që ditëni? Vallaj, a i mua më të regonë se lajmi nga Allah i vjen nga i qieli në tokë, në një pjesë të natës apo ditës, dhe unë e besojë Kjo është shumë e madhe sa i e qëfar ju po që ditëni. Pas të shkujt e këpëgamberi a.s. dhe i thaë, o pegamberi Zotit. A o ke thënë njerëzve se mbrëm natën ke shkuar në bejtul me këdis? Mohamed Jalesi tha, po. E bubekri tha, o pegamberi Allahut, ma përshkruaj mua sepse unë kam qenë atje. Atër pegamberi Jalesi tha, ai po priste, ndërsa unë e shikoja të me gjitin aksën. Pegamberi a.s. ja përshkruan dhe ndërsa e bubekri ja konfirmante. Të vërtetën ke thënë, unë dëshmoj se ti je i dërguar i Allahut. Kur e mbaroj pegamberi a.s. i tha, ti o e bubekër, me të vërtetë je i sinqert, si diku, dhe prea të herë u quajtë si dikë. Transmetohet nga Seidi i bën Museib se në pegamberi a.s. shokve të ti u apërshkroj Ibrahimin, Musajnë dhe Isanë, të cilit i kishte parë atë natë. U kishte thënë, nuk kam parë njëri më të njash me mua se sa Ibrahimin. Asun nuk i përngjaj dikujt më te për sa ti, ndërsa Musa ishte zeshkan, i gjatë i holë, ka qurel, hunë shqiponjë, si të ishte një nga njërzit e fisit shenu. Isa i biri me rjeme si ishte njëri me qere të bardhë, me trup me gjatsime satare, me flok të butë, me shumë lytha në fytyr, si kur kishtë dal nga banja dhe si kur nga koka pikon uj. Ndër ju më i njashë me të është urve i bën me sud të kafiu. Tregimi regjimi mirajit, i bën Hisaku ka thënë, më ka të reguar mua i për të cilin, nuk kam mas një dyshim se ati, e busejit hudriu, radi Allah unë hu ka thënë, e kam dëgjuar pegamberin a lejë selam duke thënë, pas përfundova gjithë shka në bejtun magdisë, Filova miragjin, unë kur nuk kam parë në një gjë më të bukur sa i. Te ka i vdekuri, e ngulli shikimin në shtratin e vdekjes. A ti e më ngriti miku im dhe më qoj deri të kënjë deri qelit, e cila quaj Babul Hafeda. Në të qëndron një engjil me emrin Ismail, kurse në ndorën e ti qëndron 12.000 engjil. Në nduar të se cilit për tyre, ka nga 12.000 engjit të tjerë. Pastaj pejgamberi alayhis salam lexoi: "E ushtrinë e Zotit tënd, nuk e di kush posa ti." Kur më dërgoi mua, tha: "Kush është ky o Xhibril?" Tha: "Ky është Muhamedi." I than: "A është dërguar tashmë?" Tha: "Po." Pastaj than: "Pastaj nga Allahu kërko çdo të mirë." Kur hyra në qiellin e dynjas, pashtë një njëri të ullur të cilin i ekspozoesh në shpirt rat njerëzor. Për disa për tyre kur ekspozoesh në thoshte, i mirë, gëzoesh shumë dhe thoshte, shpirti i mirë ka dal nga trupi i mirë. Ndërka që për disa të tjerë, kur i ekspozoesh në ti thoshte, of, mrolej në fytyrë dhe thoshte, shpirti i keqë ka dal nga trupi i keqë. Unë i thash, kush është kjo, Gjibril? Tha, kjo është stërgjyshi juaj, Ademi a ti e shpirtrat e pasardësve të ti. Dhe kur kalon të para ti shpirti besimtarit, a i gëzoj dhe thoshte, shpirti mirë ka dal nga trupi mirë. Ndërsa kur kalon të para ti shpirti jo besimtarit, pëshertinte, e përçmonte dhe pa disponim thoshte, shpirti keqë del nga trupi i keqë. Pastaj unë pash njërës të cilet buzët i kishin si turin të dëveve, në duar në banin copas zjarri, me madhësi të guralezve të cilet i futnin në goj, dhe ato u dilnin jasht nga prapa. Un i thash, kush janë këta o Gjibril? Tha, këto janë ata të cilet pa kanë grën pasurin e jetimve. Pastaj unë pash njerëz me stomak të e të që nuk isha par kur. Për atyre kalonin i tartë e faraonit dhe përderi sa ta i diqë të zjarë i gjajnemit, këta shkëlqenin mbi ta si dhe veta etura. Ata i shkelin, kurse këta nuk ishi në gjëndje të leviznin nga vendet e tyre. Thash, kush janë këta o Gjibril? Tha, këta janë ata që hanin kamatën. Pastaj pash njerës të cilve, kishin mish të majme të freskët, ndërsa pran tyre kishte mish të ligje të qelbur. Ata hanin nga mish i ligji qelbur, ndërsa e linin mishin e majme dhe të freskët. Po këta kush janë o Gjibril? Tha, këta janë ata të cilët e kanë lënë gratë që Allahu a ka lejuar dhe kanë shkuar të katoj që Allahu a kanë daluar. Pas taj pash të varura për gjirit të tyre. Po këta kush janë o Gjibril? Këta janë gratë të cilave, burave të vetë u kanë veshur fëmi të huaj. Pastaj taj, më ngritë një qëllin e dytë. Aty të akova dytë djemë, teze mes tyre, e sajnë, birin e Merjemes dhe jajen, birin e Zekarijes. Pasta i më ngritë një qjelin e tretë, aty është një njeri shumë i bukur, si hëna e plot. Po kjo kush është të Gjibril, tha, kjo është vla ytë, Jusufi, biri e kubit. Nërka e që për qjelin e katërt, është trasmetuar në adithet të tjera, sa i kishtë takuar i drisin e lejse lam. i më ngritë një qjelin e pestë, Aty është një njeri në moshën mesatare, me koke mjekër të barë dhe të gjatë, asë njerë nuk kam parë një rinë më të bukur. Thash, po ky kush është e Gjibril? Ky është i preferuar i popullit të ti, Harun i bën i pastaj më ngritin i qelin i gjasht, e aty është një rizë e shkan, i gjatë, hun shqipojnë si të ishte nga fisi i shenu, e i thash ati, po ky kush është e Gjibril? Ky është vëllajut, Musa i bën i pastaj më ngritin i qelin e shtatë, Aty ishte një njeri në moshën mesatare, i cili ishte ulur në Mamurit, një karrige, në derë të Beitul Mamurit, shtëpi e banuar. Aty hyn çdo ditë nga 70000 engjëj dhe nuk kthehen në të deri në ditën e gjykimit. Nuk kam pa njëri më të ngjashëm me mua se sa ai. Asun nuk i përngjaj dikujt më tepër se ati. Po kjo kush është të Gjibril, tha. Gjibril ju përgjyqë. Kjo është të gjyshivët, Ibrahimi pastaj më futën në gjenet. Aty pash një vajz të re me bus të kuqe të erta. E pyet atë, për kë jeti, Sepse më majgjep gjepsi kure pash. A ju më tha, unë jam për zeid i bën harithen. Pastaj pegamberi e lejë se tha, pastaj unë nuk theba. Kur ka lova pranë Musa i bën i sa mi ki mirë ishta i. A më pyeti, sa namazet janë urderuar. E thash nga 50 namazet në ditë, tha, Vërtet namazi është i vështirë, ndërsa populli yt është i dobët. Ktheu tek Zoti yt dhe kërko që të ta lehtësoj ty dhe popullit tënd. Dhe unë u ktheva dhe kërkova nga Zoti im të më lehtësoj mua dhe popullit tim. Dhe ai më paksoi me 10. Pastaj kur u ktheva dhe kalova pran Musait, ai përsëri më tha të njëjtën gjë. Unë përsëri u ktheva dhe luta Zotin dhe ai më paksoi edhe me 10. Ai vazhdimisht më thoshte të njëjtën, sa herë që kthesha tek ai, më tha: ktheu dhe lutu derisa namazet e mia reduktuan në pesë namazë brenda ditës të natës. Pas kësaj kur ktheva tek ai, ai përsëri më tha një të njëjtën gjë. I thash, "Unë u ktheva tek Zoti im dhe u luta derisa u turpërova prej Ti. Më nuk mund ta bëj dot." "Kush nga ju e kryen këto pesë namazë me bindje dhe vëmendje ndaj tyre, do të ketë shpërblimin sa 50 namazë të urdhëruara."